2013, mësimi që do marrim sot është inversion, pra është inversioni. Inversioni në anglisht është e njëjta gjë si inversioni në shqip, pra ka të njëjtin funksion, ka dhe të njëjtin strukturë. Çfarë do të marrim sot konkretisht? Do të mësojmë çfarë është inversioni, si ndërtohet inversioni, kur e përdorim inversionin, dhe të punojmë punë praktike lidhur me të. Le të njëri me inversionin, si që kemi dhe për kuptimin këtu thuhet, the auxiliary verb comes before the subject in several different structures. Pra si ndërtohet inversioni, inversioni ndërtohet kur folja ndihmëse kalon për para kryfjales në disa struktura të veçanta të fjalive. This is usually referred to as inversion, pra kësa ky referohet si inversion. Inversion is a literary technique in which the normal order of the words is reversed, generally for emphasis or special effect. Pra, çfarë është inversioni? Inversioni është një teknikë letrare në të cilën renditja normale e fjalëve është dhe ndryshuar, zakonisht për të theksuar apo për t'i dhënë fjalës një efekt të veçantë. It makes a sentence sound striking or unusual. Pra kjo gjë e bën fjalën që të jetë goditse ose pa sekond. Pra, do mbajmë mend që inversioni ndërtohet duke kaluar folje ndihmëse përpara kryer fjalës. Do mbajmë mend që ashtu që përdoret për të theksuar dhe për t'i dhënë një ngjyrim më të veçantë fjalës. Kur përdoret inversioni? Kemi shembujt më poshtë. Në question forms, në fjalit pyetëse. Kjo është normale pasi ne dimë që në strukturën e fjalive pyetëse, folja ndihmëse kalon përpara kryefjalës. Si kemi në shembullin konkret? Is Sacramento the capital of California? Pra, kemi folin ndihmëse is, pra to be, përpara kryefjalës. Rasti dytë, when we use a negative adverb or adverb phrase at the beginning of the sentence, kur përdorim një ndajfolje mohore ose një frazë ndajfoliore në fillim të fjalisë. Hardly had I closed my door when I realized I had lost the keys. Pra hardly është shpreha fraze vendosur përpara, had I closed my door është inversioni. Pse? Sepse në renditje normale ke fjali dhe të ishte I had hardly closed my door when I realized I had lost the keys. Dhe kemi inversion duke vendosur hardly përpara, foljen ndihmëse had, pasaj krye fjalën. Kemi dhe shembullin e dytë. Rarely has he got mark 10 in math. Pra kemi frazën rarely, që është ndaj folje, has he got mark 10 in math. Si do ishte kjo renditje normale, pa inversion do të ishte he rarely has got mark 10 in math. Duke dashur që ne duam të theksojmë, vendosim rarely përpara, folën ndihmëse has, pasaj kryefjalë. Rasti tretë, in these expressions the inversion comes in the second part of the sentence. Pra nëse ne hasim shprehjet e mposhtme, do të vëmë re që inversioni me këto shprehje do të kalojë në pjesën e dytë të fjalës. Cilat janë këto shprehje? Not until, not since, only after, only when, the only by. Not until I asked the passerby did I know where I was. Pra, kemi shprehje not until, dhe duke i bërë nëre shprehjen, do të kuptojmë dhe do të kemi parasysh në dërmënd, që do të ndryshon pjesën e dytë të fjalës. Në rasti konkret është, not until I asked the passerby did I know where I was. Pra kemi did të foljen ndihmëse për para kërën fjallës. Dyta, not since I was a kid have I eaten a bowl of cereal. Pra kemi shprej not since dhe i kuptojmë që inversionit të jetë në pjesën e dytë të fjallës. Not since I was a kid have I eaten a bowl of cereal. Renditja normale do të ishte. I haven't eaten a bowl of cereal since I was a kid. Kalojmë të kregun tek shembulli tjetër. We can use inversion instead of if in conditionals with had, where and should. Pra ne mund të përdorim inversionin në kushtoret në pjesën if me had, where dhe should. Pra,
Had he trained hard, he would have won the match. Nëse do ishte kushtor dhe të ishte. If he had trained hard, he would have won the match. Pra, kemi eshur if dhe kemi lënë vetëm formën ndimse. Had, më pas e ndjekur nga kryefjala. He had he trained hard, he would have won the match. We can use inversion after so such dhe that clause. Pra mund të përdorim inversionin në fjalitë rrjedhimore me so such dhe me that clause. So loud was the noise that I couldn't work. Pra si do ishte kjo në renditje normale do të ishte. The noise was so loud that I couldn't work. Pra zhurma ishte kaq e madhe sa që s'mund të punoja. Po ne duam inversion, kështu që të kalojmë so përpara. Pas e kemi mbi emër, so loud was the noise that I couldn't work. Such was a day that we all remember forever. Such was a day, është pjesa e inversionit, kemi such, kemi folin dim se to be was, të shkuarën a day that we will all remember forever. Se do ishte kjo renditje normale, do të ishte, it was such a day that we will all remember forever. We can use an inversion with so neither nor to express agreement. Ne përdorim inversionin me shprehjet so neither ose nor për të shprehur dakordsi. Kur kemi marrë shpjegimin e mësimeve me so neither nor to etj., kemi marrë edhe që këto përdoren me ndimsen, folin ndimse, pasaj ndjekur nga kryefjala. I love reading, so do I, ose I don't like sushi, neither do I. Pra, kemi gjithmonë një shprehje pasau neither nor etj. Kemi folin ndimse, pasaj kemi kryefjalë. Atëherë plani mësimor është ky. Në fillim, do të shikoni kuptim e gramatikës në libër pasi të keni ndjekur shpjegimin që sa po bëm tani. Do të lexoni shembujt më radhë, fjalitë që ndodhen aty do i përgjigjeni pyetjeve. Më pas keni kuptim gri ku keni rregullat në lidhje me inversionin, shikoni dhe referencën gramatikore në faqen 176 dhe filloni punën praktike në libër në faqen 153 ushtrimi B. Pasi të keni bërë këto, do të kalojmë tek një ushtrim tjetër që vjen më pas, të cilin do e punoni pas ushtrimeve të librit. Atëherë, pasi të keni bërë ushtrimin e librit, do të kalojmë tek ushtrimi shtesë që ju kam dhënë këtu në video, i cili thotë: Using inversion, rewrite the following sentences beginning with the words given. Pra, duke përdorur inversionin, rishkruani fjalitë e mposhtme që do të fillojnë me fjalën e dhënë. Pra, keni fjalin, keni dhe një frazë, pa duhet keni se zbën një frazë që të fillojnë me inversionin. Bani mend rregullat dhe zbatojnë ato në praktikë. Atëherë mësimi është deri këtu për sot. Nëse ju keni pyetje, diçka të paqartë, doni të pyesni lidhur me mësimin, ju lutem mund të më shkruani dhe të më drejtoni pyetjet tuaja apo paqartësitë tuaja. Për shtëpi do të punoj në fletoren e punës në fashën 83 dhe mësimi mbaron këtu. Faleminderit për vëmendjen tuaj and have a nice day.